keq, se s'mu tani ke riziku shumë. Ja, ja, s'mu riziku se klipi ka dalë. S'mu riziku se unë pranoj. E pranoj shka këmë riziku shka ju. Unë e mrama, ti më lanë senet, unë ju. Ti më lanë me në rrenë tjetër, unë ju. Ja. Blerando, atë pjesë t'jemi njështë, i temen, asë kam këtar klipi, jam o të sinë kapë sytë në prajmë, o ka bimë jetë. Me që Blerando policisë e ka fletë më skaunë? Polici. Që ke këtë më riziku pak shumë? Pse më polici? Që ke fletë më skaunë qëtë? Aja, ki fletë. Ha? Ki fletë, aja, të rasti. Aja, jo, aja, është manipulim. Manipulim. Se? Manipulim për publikës. Që flenë grem, po, po. Që ka flenë maska uqim? Po, se flenë ti ditë maska uqim, mësë për po publika, se po flenë. Ja, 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 ja. Po, nuk mund është me thonë ashtë. Maska uqim, nuk mund është me thonë. Ti flie, ka fjetë. Unë jam shef pejteje. A, më pëse në maska uqim. Unë jam shef pejteje, për mësë më zonë ti. Po, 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 tash, tash. Se thovem prajmë që taunë, se thovem prajmë që taunë, se tuk Se thove në prajmë, po ta shka në me në rajti shka. Normalisht që duke u shetë. O, Blerando, unë jë me fjallë. Ku pas ke fjetë më ndjallë që nga bo problem? Që që thove të i partit, do të këtë loj argumente. Unë e ka argumente më të forte, kam se ti. Ti s'ki argumente. Ti argumente dhe dopta i ki. Ti nga një herë e ki argumente shumë të forte. Shumë, a thove në prajmë. Edhe shumë sakt ke folë. Ndhe për debata. Po nuk ke folë të nga herë sakt. Po, ama... Jo gjithmonë. Ama ty, me ta qështë të rëndane, ku full mirë. Me thonë, Blerando, më ka shohë pa... Pa, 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 më këshohë. Po, më këshohë. Ta jo konë debati që... Ja, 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 ja. Se jem mundu, me mgrejtë të poshtë... Ja, ja. Me rrana. E vlajma të kanë zopë me mikrofonin. Edhe që kjo konë gabimit... Unë hinat në mëndëthimit, i thët vlajma, Blerando pele mikrofonin kër vetë, përshkojnë për qira armanit, për full. Që kjo konë gabimi maj madhi? Jo, ja, gabimi jemi njëko maj madhi. Po, po, që ke thonë ma kesho në naunën. Që ke thonë Blerando ma kesho në naunën. Jo, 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 maj mirë i konë se të gjoni vlavi madhë të banë. Që kjo gabimi jetë maj madhi. Ja, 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 o rrenë canë, o rrenë canë. Që je mënu Blerando së një anë gjitë canë që se ka po. Këtë rrenë, tim do në rrenat me një të rrenë. Unë e jo, unë e s'komë me në Unë s'kom thonë kur Edona ka bo qëto. Po, po për mirë, okej, shka për thonë tash, s'kom njërëva me ty me fulli. Natën e mirë. Natën e mirë. I dullë vidi, jam prajme, thëtë nuk u dalë. Shka me të bërë tash, se nuk e ka pa problemi tina. A, t'ka hi ujt, t'ka hi ujt, t'ka hi. Edona James. T'ka hi ujt, t'ka hi. Ujt, t'ka hi pëdishit. Se ti je aty? Oh! I'm sorry, se kam dit. Se nga që... Ujt, t'ka hi. Ja, ka më thonë, këndikun. Ok, se kam dit për zdojtën. Unë e fori për njësaj, po e për njësaj, po e për njësaj. Lene me këtu ke... Unë aty kam në nësë s'ka njëri fare. A, për në atër e mjërët. Edona, apën që të? Jo. Unë më vinë veni për më vetë. Qysh? Atje që atje... Ja, ja, s'ka. Me Tedin? Me Tedin, jo. Lembrë me Tedin që ty? Na, që aty pëllki venë. Ha? Aty pëllki venë. Jorë të avit, për atje e kështu? Po, po. Njesë e vjen këtu? Pelle vjen, arë dhe... Njesë e vjen këtu? Ej, mos të përmerë për alëve njerë dhe... Pse? Apo të dam zemra? Që tu ki morë në njesë? Apo të dam zemra? Po shkon Të një bëjmë, uuuu, limi, limi. Ok, ta një pravën dhe të vjenë kërbet. Që tu? Po. Që tu këna me flejtë tjetër shtune, apo? Po, a? Shtunja që vjenë, që tu? Po, po. A, ti për më sasu që shto që to. Shtunën. Tjetër në shtune? Po. Të shtunën, hasta la vista? Hasta la vista, Edona, në hotel. Hasta la vista, baby. Në hotel. Shtunën në garden. Garden. Në dit. Se dhe ju ati këni qenë? Unë e poshtë t'i nëllë. Në shkoj që ati ku është ku shkon Edona. Ti zikon Garden, apo? Po, s'ma një ku jem kohë në Edona. Du marrë në Garden. Shtunën. Edhe unë në të shkoj. Po, edhe unë për qenë shumë. Shumë për qenë që hotel. Shumë i bukur. Edona. Kur të marroj të premë të në... Edona. Kushëll, kushëll. Kushëll, kushëll, kushëll. Kushëll, kushëll. Ka hej ujë! Ka galara keni për të bo, ju për marrë gjeja, për së dhe pa. Kushëll me tedin, ole. Edona, kushëll, kushëll! A morë ti? Se e ki balbi, kushëll, kushëll janë gjengule. Se e ki balbi, kushëll, kushëll janë gjengule. Qysh? Qysh të... Ej, mos e përmenë albën, po zotën, mos e përmenë më albën.
Mos të përmenë Albin. Ej, kush është Blerando? Ej, mundesh tani kur del, edhe kur dalim. Kështu, ne? Une, Edona James, komplet me Blerandon. Komplet? Shigë. He? Komplet. Jo, bra, ty komplet që shtu. Pa, pa. Ta është përdu pak ma... Ta është përdu pak ma chill, më nejtë. A po din? Po, a unë shumë chill t'jam unë. Edhe vesh një qepë. Jo dy qepë. A, shumë mirë, pra. Ajë natën e mirë. Jo dy qepë mirë. Gjumin e amel. Jo dy qepë. I qafë do në ratë mirë atë gjallë. Në vishë një qepë, du. Po, a? Po, kushtë? Ja, ja, unë s'ka me lakme një qepë, me flejë. Po, ku delë që të një? Mund të shpëtë thonë, une, Edona James, Queen, une, konkret një shtratë në Blerandon. A, po, a? Po. Lumi. Ta mërmenja? Me tedin. Ta mërmenja? Po, me tedin e në plej. Unë kom tedin ti mërë. Po, të malë. Unë e Edona James. E kështu s'mundesh me thonë? Po, a... Edhe fitën, he? Ja, mune me thonë, me ty kom plej dy javë. Ju. Dy javë kom plej, gjillën. Ka një shansë. Po, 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 po. Ka një shansë, nuk është qështu. Po, po. Natën e mi blerën të gjumin e amel. Më të shumë andra. Natën e mi gjumin e amel. Shif shumë andra po të thotë. Shlaf shumë. Andra po të shumë prala. Shlaf shumë, libës. Libës, shlaf shumë. Më të këllëto prala. Më të shif shumë andra. Po. A, andra? Më të shif shumë andra. Qa të fëtë që akëm po, korë më në qa dë, Qysh? Ej! O, zot! O, libi, libi! Ti qërë të e jenë, e ti! O, libi, libi, Edona James! Libi, libi, natën e mija, zemër! Libi, libi, zemër! Tëm, tëm! Zemër! Ka dire, ka dire, tëm, tëm, zemër! Libi, libi! Ej, qërë, donë, qërë samire kom, qërë samire kom? Shtrafin, qërë? Shë, shë! Wow, o, palune! Qërë samire kom, palune, të jetë? A, më do të pra klek një, kumë në amaj jo. Ej, atë qësë dhe pak partim se s'kom qëtë të të? Ja, ja, pra klek një, klek një gri, o s'kom të gri. Qësë dhe pak dio. Pizrosh të kamarë. Qësë dhe pak dio, ej. Qërë moj, ej, që shbamet kë. I ka hi uja. E bëdo në s'kom qëtë dio, halja. A t'ka hi uja. Nërë, e bëdo në s'kom qëtë dio. Au. A, i ka hi uja, i ka hi. Po. A, t'ka hi uja, i ka Po, a, ka, ka, uuu, e, ti s'po t'vika, e, s'po t'vika që mimi ti, ma, paske u këpas dirën. E kom të dhe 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 asë të shtrejt. Wow, uuu, jo mi ti. Shkëtë e ma ata? Jo, jo, bëllë mirë je. A bëllë qëta? Po, qështo, se më përja stakë në zvinë dhe ju. Qysh? Përja stakë në zvinë dhe ju. Po, më vynë dhe nuk i dhjetë, po, a, a, po, natë është të gjatë. A, po, a, kujton se vi natën, në, e mbraj menjen. Më mbyte. Kujton se e mbraj menjen. Ej, po, po, ani. Si dhjetë kur? Si andra ti, si. Never say never. Nuk i dhjetë kur. Edon. Si andra, si. Edon. Never. Si. Ej. Ha. Ha, nari një ratë dhe tjere, bërë. Hajtë, se pullon i vide me bërë për prime, hajtë. Nëse o final, ja, bila me mërë për venin e dytë për talon. Musë për ta mërë në bardi. A përshet që ti me pullon, ha? Ja, bërë ka lezet. Lëmë për potë që kjo bile lezet, sot më mjepë, se këta avëlla kur gjo. Ej, për të lau me një dy, më së më dërë lëmbardi. Që, që, halal ku veni gjyët, jallë. O, djallë, a onë, për 24 vjetë je i meqë, më la. Për shka, për shka? Din me hi kështu, ti shka jeti. E, që për tja, që të pëdëma? A? Së mundësh. Kur jo? A, po, e? Kam pësa me nofte që përmes që të dhja? Po, vëlla. A me nofte? Minzis pret. Minzis pret. Ndështina. Minzis pret. Ndështina andërën tane. Po, e? Qa me nofte ti? Natën e me loqëk. Ej, talk to my hand. Talk to my hand. Qa me nofte ti, mërë? I don't care. Bëla s'me nuva kur gjantë. Qa me nofte? Skur bëla s'me nuva. Ja, diska me nofte. Unë hu t'la me folë, t'me t'a bërë rapsh. Vidin t'a jepë. Nësë t'ka një vidin, t'ka hi ujë. Nine-nine. Po t'a jepë vidin, t'ka hi ujë t'en fëtë. Not with me. Donat James? Gjina pu mjen pak. Not with me. Vidin t'a vanë për plakë. Shkojnë pak me publicitet. Vidin, mja marë për venin Lombardi dytin. A po t'i di? Na pojnë atë parën, libi, libi.
Tedi aty mret Tedi. Ju po famshëm. Ka thon prime. Ta fitoj Tedi vetëm e parë shifë juve. E fitoj Tedi u po famshëm, ka thon Aludini in prime, ka thon se Gjinja ka ndëshmaqin Tedi të madh, se kum lypon. Kan ba atë në kështu më çmaqua mos më kanë lanë më çum. A po. E, ka thon Aludini, nuk kum ni. Pas ka dërgu 7 litrë në fila. Oh. Po, a? Cila? Dhe herë, po. A dhe më fillemi ka në 2 herë, dhe nda fila tani më ju. E pse nuk lajnë?